Pas një performance të shkëlqyer për 3 minuta në skenën më të madhe të këngës në Europë, asaj të Eurovisionit, këngëtarja Jonida Maliqi arriti të merrte duart trokitjet e publikut. Kënga Ktheju Tokës u vlerësua nga kritikët dhe me interpretimin e saj, Jonida Maliqi arriti të kualifikonte Shqipërinë në finalen e madhe. Në konferencën për shtyp, këngëtarja shqiptare u shpreh se nuk arrinte të besonte ende se ishte kualifikuar në finale. You know, I am an artist. Jam artiste dhe dua atë që bëj. Jap gjithçka ku këndoj. Jam shumë e lumtur dhe për mua është si një ëndër. Nuk mund ta besoj dot. Jam në finale me artistë më dhenj. I respektoj të gjithë. Kam një mesazh. E mendova këtë me stilistin shqiptar Ardi Aslani, se në qoftë se jeta është blu, ti mund të shtosh ngjyra të tjera nga yberi. Kështu që mesazhi është të shijojmë jetën me pozitivitet, paqe dhe respekt. Jeta është një ylber. Finalja Eurovisionit do të mbahet ditën e shtunë më 18 maj dhe performanca e Shqipërisë do të jetë e dyta në mes të 41 finalistëve.